19 vite burr ka kërkuar prokuroria e posaçme për të shumë kërkuarin Talo Çela si pjesëmarrës në grabitjen e ndodhur në Rinas në 2019-ën. Implikimi i tij në këtë ngjarje u konfirmua dhe nga komunikimet e gjetura në aplikacionin Sky. Prokuroria e posaçme kërkoi nga gjykata të shpall fajtor Talo Çelën dhe ta dënoi atë me 19 vite burg si një nga 10 persona që kreu grabitjen e 4.5 milion eurove në aeroportin e Rinasit në 2019-ën. Prej vitesh një nga të shumë kërkuarit e drejtësisë Talo Çela po gjykohet në mungesë në këtë proces, teksa është në hetim për pjesëmarrje dhe organizime të disa atentateve në Elbasan e Durrës. Implikimi i tij në grabitjen e Rinasit u konfirmua sipas pak edhe nga disa komunikime të gjetura në aplikacionin Sky, ku Talo shqetësohet në ato kohë për dëshminë e bashkautorit tjetër Alkond Bengasi që bashkëpunoi fillimisht me drejtësinë duke zbardhur ngjarjen. Në 2022-shin për grabitjen e 9 prillit 2019, gjykata e posaçme dënoi me 122 vite burg në total bashkëpunëtorët e Çelës. Dënimin më të lartë mori Klement Çala me 20 vite burg, ndërsa 6 të tjerët Oltion Veseli, Renaldo Sulaj, Sajmir Çela, Oltion Pikli, Alkond Bengasi dhe Eldi Çala me 17 vite burg. Pjesa e grabitjes u vërtetua të ishte edhe Admir Murataj që mbeti vrarë gjatë arratisjes, si dhe Ragip Ajdini, ku i fundit humbi jetën në spitalin e Burgut nga një sëmundje.